Edhe në Universitetin e Evropës Juglindore në Tetov, në vimin e sipër janë regjistrimet për vitin e ri akademik 2016-2017. Nga ky universitet njoftojnë se konkursi është hapur për pranimin e 1300 studentëve të rinj. Demush Bajrami, këshilltar për marrëdhënie me opinionin i rektorit Zamir Dika, thotë se në ditët e para interesimi është i mirë për të regjistruar në këtë universitet. Mund them se ditët e para të regjistrimit, pra këto dy ditët e para të regjistrimit të studentëve, në dy ciklet e regjistrimit mund flasë, pse vijan konkursi dhe për ciklin e tretë, dhe të si vijan edhe për këto dy të parat, është dikun mbi 300 që flet për një numër jashtëzakonisht të interesuarish që dëshirojnë të bëhen pjesë e kësaj familje, do të thosha të një studimi krejtësisht ndryshe nga ajo që ofrohet sot në Ballkanin Perëndimor. Pra ne ndjekim një ritëm të studimeve sipas kritereve të universiteteve në Europë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas tij, studentët në Universitetin e Evropës Juglindore mund të zgjedhin të studiojnë në 5 fakultete dhe 10 programe studimore në 3 gjuhë sipas dëshirës së tyre. Krahas gjuhës shqipe dhe maqedonase, po ashtu studentët mund të studiojnë edhe në gjuhën angleze, që sipas Bajramit është një diversitet interesant në këtë universitet. Gjithashtu ka një program studimor në gjuhën turke ku studentë nga Turqia mund studiojnë gjuhën e tyre, ku përveç programin gjuhën turke pra drejtësi, janë edhe profesorët që vinë enkas nga universitetet më prestigjioze turke, që mundësojnë që këta studentë jekin studimet në gjuhët e tyre, përveç gjuhëve tjera lokale, gjithsesi dhe gjuhës angleze që është gjuhë zyrtare në Universitetin e Evropës Juglindore. A i mëte njoftoj si interesimi më i mathi studentëve është për drejtimin e shkencave informatike, juridike, administrim biznesi dhe programe tjera studimore. Po ashtu në këtë universitet që nga themelimi funksionojnë edhe konviktet për studentët që vinë nga jashtë.